Do të investojmë në teknologji dhe pajisje moderne, diagnostifikuese, në mënyrë që qytetarët të mos presin me muaj për ekzaminime. Do zbatojmë programin kombëtar për kancerin me diagnostifikim të hershëm, screening dhe trajtim sipas standardeve evropiane. Po sigurisht se unë jam i fushës dhe asnjë projekt të cilin e premtoj, do të thotë nuk është që nuk e ka të kalkuluar me kostot. Qytetarë të dashur, faleminderit shumë që edhe sot jemi bashkë. Kemi kaluar 5 ditë fushatës, kemi qenë në çdo cep të Kosovës, kemi takuar mijëra qytetarë dhe një gjë që kemi dëgjuar është se njerëzit janë lodhur nga kjo gjendje. Janë lodhur nga çmimet e larta, janë lodhur nga pasiguria. Dhe janë lodhur nga ky sistem shëndetësor që shpesh nuk arrin t'u jap shërbimet që i meritojnë. Sot në Kosovë shumë familje nuk frikësohen vetëm nga smundja, frikësohen edhe nga kostoja e saj. Një pensionist e pyet veten, a do t'i blej ilaçet me dozat e mjaftueshme apo do të paguaj faturat e energjisë? Një prind pret me muaj të tërë një termin specialistik. Një pacient detyrohet të kërkoj trajtim jashtë vendit sepse nuk e gjen këtu. Kjo nuk është normale. Dhe kjo duhet të ndryshoj. Prandaj sot kam kënaqësinë prezantoj zotimin tonë të tretë, shëndetësi cilësore me shërbime më të shpejta dhe të qasshme për të gjithë. Sepse shëndeti nuk është privilegj, është e drejtë. Dhe sepse një shtet matet jo nga premtimet që bën, por nga kujdesi që tregon për qytetarët, kur ata kanë më së shumti nevojë. Qeveria udhëhequr nga Partia Demokratike e Kosovës do të marrë këta hapa konkret. Do të zbatoj sigurimet shëndetësore, në mënyrë që familjet të mbrohen nga shpenzimet e papërballueshme dhe askush mos të mbetet pa trajtim për arsye financiare. Nën 2, do të siguroj furnizim të rregullt me barna esenciale dhe barna falas për pacientët me smundje kronike. Do të modernizojmë spitalet ekzistuese, do të investojmë në qendrën klinike universitare dhe do të ndërtojmë spitalin e Prishtinës, të përfshi edhe spitalin e ri të Mitrovicës. Do të krijojmë qendrën kombëtare të urgjencës mjekësore, që reagimi në raste emergjente të jetë më shpejt dhe efikas. Do të investojmë në teknologji dhe pajisje moderne, diagnostifikuese, në mënyrë që qytetarët të mos presin me muaj për ekzaminime. Do zbatojmë programin kombëtar për kancerin me diagnostifikim të hershëm, screening dhe trajtim sipas standardeve evropiane. Do të afrojmë shëndetësinë që qytetari përmes mjekësisë mobile, veçanërisht në zonat rurale dhe zonat e largëta. Do të krijojmë qendra moderne të rehabilitimit dhe kujdesit të specializuara për pacientë që kanë nevojë për trajtim afatgjatë. Do të themelojmë qendrën kombëtare për trajtimin e varësive, për ndihmuar njerëzit dhe familjet që sot përballen me këtë problem që fatkeqësisht Kosovë çdo ditë e po bëhet edhe më i rëndë. Do të mbështesim prodhimin vendor farmaceutik për më shumë siguri në furnizim dhe më shumë vende pune. Do të digitalizojmë sistemin shëndetësor me dosje elektronike, termine online dhe shërbime më të shpejta për qytetarët. Natyrisht, edhe shumë projekte të tjera të cilat do t'i mbrojnë qytetarët tonë nga kostot e larta të trajtimit shëndetësor. Të dashur qytetarë, shëndetësia nuk është shpenzim. Shëndetësia është investim. Investim në jetën e njerëzve. Investim në dinjitet. Investim në të ardhmen e Kosovës. Sepse siç e kam dëshirë të them unë, shëndetësia mbi të gjitha është edhe ekonomi. Sepse një popull i shëndosh është edhe një ekonomi e shëndosh. Me 7 qershor, bashkë t'i themi stop krizës dhe bashkë ta ndryshojmë Kosovën. Faleminderit shumë. Po sigurisht se unë jam i fushës dhe Asnjë projekt të cilin e premtoj, do të thotë nuk është që nuk e ka të kalkuluar kostot. Disa shërbime, normalisht sigurime shëndetësore, ato fillimisht duhet të jetë edhe një përkrahje prej buxhetit, derisa të krijohet fondi, për shkak se aty do të paguan edhe punëdhënësi edhe punëtori. Dhe do të krijohen fondet, nuk mundesh me thonë sa është kostoja. E saktë mund të dinë sa para i mbledh aktualisht, po sa kushton varet sa shërbime marrin qytetarët. Nëse mjafton fondi që do të mbledhet, është në rregull. Për fillim, sigurisht se do të ketë përkrahje edhe prej buxhetit. Dhe të investimet kapitale, të spitalet, të gjitha tjerat, janë të kalkuluara me detale dhe të specifikuara për secilin shërbim. Disa të tjera mund të kryhen edhe brenda kostos aktuale, po duhet një reorganizim, sidomos të çështja, ato kanë do shpenzime, mall, shërbime pak ma shumë, po sidomos të çështja e ofrimit të shërbimeve për pacient që janë largësi edhe për pacient që janë në pjesë rurale të Kosovës. Jo, nuk e pranoj gjë të tillë, për mua është e papranueshme. E dyta, ne duhet të jemi shumë të kujdesshëm për fëmijët, edhe unë kërkoj mirëkuptim edhe besoj që kam e gjetë këtë mirëkuptim të kjo lutje imja, të mediat dhe të gjithë të tjerët që me pas në kujdes vajzën e cila e ka bo një recitim çfarë e ka bo, çfarë e ka bo se ajo është një vajzë që ne duhet me pas kujdes. Është në një moshë ku ne duhet me pas kujdes. Personalisht, prezencë tem s'kish mujtë me ndodhë. Garantoj dhe i siguroj që s'kish mujtë me ndodhë. Se për mu, fëmijët janë më e vlefshme se gjithçka. Fushata kalon. Edhe mandati një qeverie kalon. Mirë, por ne duhet ta lëmë një shije të mirë në fushatë, jo një veprim i cili ka të bëjë me vota. Dhe tema cila trajtohet, trajtohet pak ka shumë edhe tema e privatizimit. Çka ka ndodhur? Çka ka ndodhur që 6 vjet? A ka pas ndonjë ndryshim në procesin e privatizimit a? A ka pas ndonjë ndryshim në Agjencionin Kosovare të Privatizimit a? Përveç se e ndrrue do udhëheqësi, do borde, do drejtora, e njëjta procedurë, e njëjta gjë ka vazhdu. Andaj është mirë me pas kujdes, se data 7 qershor vjen dhe ne duhet t'i mbrojmë fëmijët tonë prej abuzimeve. Mos me leju. Edhe na mos me abuzu me ta. Besoj që organet kompetente, në këtë rast edhe KQZ-ja, PZAP-ja, duhet me kry punën e vet, tash Shikoj, janë do gjona që ka nevojë për ankesë, ka nevojë për procedurë, po daj veç janë ditë, ajo është po veç publike. Ka pas ankesa edhe të organizatave që i mbrojnë të drejtat e fëmijëve dhe duhet jemi të kujdesshëm. Faleminderit shumë.